Partia Demokratike ka shprehur kundërshtimin ndaj ftesës së presidentit Bajram Begaj për të diskutuar ditën e zgjedhjeve parlamentare. Ftesa e dërguar nga kreu i shtetit e pranuar nga Flamur Noka dhe Gazmend Bardhi u refuzua publikisht nga këta dy të fundit, të cilët e konsideruan procesin të paracaktuar dhe të kontrolluar nga majoranca. Përfaqësuesit e Partisë Socialiste Edi Rama dhe Tauland Balla janë ata që kanë vendosur datën e zgjedhjeve, duke lënë presidentin vetëm për të nënshkruar dhe ratifikuar këtë vendim. PD-ja e quan këtë konsultim një farzë dhe një akt të dështuar, duke theksuar se një president që vepron si pjesë e një partie politike nuk meriton më asnjë respekt dhe çdo takim me të është i kot. Për të kompensuar këtë refuzim, presidenti dërgoi një ftesë të dy liderëve të tjerë të opozitës Lulzim Bashës dhe Enkeli Dalbeja, të cilët janë pa parti të regjistruar por kanë ambicie për të formuar një të tillë para hapjes së fushatës zgjedhore. Me shpresën që gjykata e lartë të jap pavones vendimin e duhur, por në çdo rast me demokratët euroatlantik në zgjedhje, me kandidatët tanë, me programin tonë dhe me aliancën tonë. Në një kthim të papritur në presidencë, Teddy Blushi, shkëllqyrtar për media, shprehu shqetësimin për mënyrën e ndalimit të ish-presidentit dhe kritikon heshtjen e kreut të shtetit për këtë çështje, ndërsa kërkon më shumë veprim. Më lejoni së pari të ndaj qëndrimin që shpreha në emër të partisë së lirisë, në fakt shqetësimin për mungesën e një reagimi institucional nga ana e presidentit të Republikës sa i përket rëmbimit kriminal dhe banditesk të ish presidentit të Republikës, presidentit të partisë së lirisë, zotit Ilir Meta. Përveç datës së caktuar nga Tauland Balla, çdo datë do të jetë e pranueshme për partinë e lirisë, sepse kjo është një mundësi edhe për institucionin e presidentit të Republikës për të treguar qartësisht një pavarësi nga pretendimi se ky institucion mund të jetë hyer në një noter të dytë pas kuvendit të majorancës. Në mes të bojkotit Partisë Demokratike, presidenti përfundoi turin e konsultave në një takim me përfaqësuesit e Partisë Socialiste të Hënën.